10 parti politike njoftuan se do të kërkojnë certifikim përmes koalicionit për pjesëmarrje në zgjedhje për kuvendin e Kosovës, të cilat do të mbahen me 9 shkurt 2025. Partia Demokratike e Unitetit dhe Iniciativa Balli me emrin e koalicionit PDU Balli Kombit, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nisma Socialdemokrate me emrin e koalicionit AAK Alianca për Ardhmërinë e Kosovës Nisma, Lista Konservatore, Forumi Intelektual, Nasha Iniciativa dhe Boshnjačka Stranka Kosova me emrin e koalicionit Nasha Boshnjačka Koalicija, Demokratska Stranka Boshnjaka dhe Demokratska Stranka Vatan me emrin e koalicionit Koalicija Vakat, Partia Demokratike Ashkalinve të Kosovës dhe Lëvizja për Bashkëveprim me emrin e koalicionit PDAK-LPB, si dhe Partia Drejtësisë dhe Alianca Kosova e Re me emrin e koalicionit Lista për Familjen AKR-PD. Gjithashtu, KQZ njofton se ka përfunduar edhe periudha për partitë politike të regjistruara në Kosovë që të njoftojnë se nuk dëshirojnë të garojnë në zgjedhje. 3 parti politike të regjistruara kanë njoftuar se nuk dëshirojnë të certifikohen për zgjedhje, Partia Demokratike e Diasporës, Lëvizja për Bashkim dhe Partia Ballista. Ditën e fundit e shfrytëzoi partia në pushtet Lëvizjave të Vendosja, e cila ka bërë koalicion me 2 parti, atë të Donika Gërvallës Guxo dhe Alternativën e Mimoza Kusari Lidës. Megjithse sipas një reagimi të vetëvendosjes, ky koalicion nuk ka mundur të procedohet sot formalisht në KQZ për shkak të afatit të shkurtër ligjor dhe pamundësisë së përmbushjes së disa detyrimeve statutare. E analisti politik Gazmir Raci thot për televizionin TVN se nuk pret koalicione pas zgjedhore. Si pas Racit, nuk pritet të ketë befasi midis lëvizjes vetëvendosje me 2 partit opozitare, PDK-n dhe LDK-n. Të trija ka ndalimet të mëdha politike edhe ideologike. Natyrisht ka pas shumë biseda, diskutime në rrjetet sociale, por në realitet Lëvizja Vendosi po vazhdon të jetë e para, edhe vazhdon të jetë bindshëm e para, si pas sondazheve që po qarkullojnë që janë kogja shumë kredibile. Si pas analistit politik, beteja do të mbetet për vendin e dytë. Beteja, unë e kam thënë edhe një moment caktum, beteja është për vendin e dytë dhe vendin e tretë. Dhe beteja është mes PDK-s dhe LDK-s, se cila do të marë vendin e dytë, ose PDK-ja ka gjasa që do të ruaj vendin e dytë. Zgjedhjet parlamentare do të mbahen me 9 shkurt 2025.